Përshëndetje dhe mirë mirësërdët Sot përgjadis mantia me mish Receta që avlen të provohet nga të gjithju Pse? Sepse këto mantia bëhen shumë të shkrefta Si që mund të shikoni? Letë të filloj me recetën Së pari Në enë hedhim 10 gram maja buke të thatë, Ose një luk të gjellës E mbush një platë Tu ështojmë ujen, gjithsej për këtë recetë do të përdorim 500 ml uj të cilin e kemi ngrohur pak. Vaçdojmë e përzimë dherisa maja të filloj të tretet. Pastaj ështojmë mjelen. Mjelen në fillem e ështojmë pak, e pastaj do hedhim edhe krypan, gjithsej do të ështojmë një luk të gjellës kryp. Vaçdojmë e përzimë mirë. dheri sa të formohet një brum i hold. Gjithmonë në fillem, do e përzien mirë brumin. E pastaj gradualesh do e shtojmë kapak, dheri sa të formohem një brum të trash. Bashdojmë kështu e përzim, dheri sa ta formohem brumin për mantia. Unë po e përzi edhe pak me lukë, dhe kur të filloj brumi të trashe, do të vazhdojmë përzirjen me dorë. Nga pak e shtoj mjelen, atë sa do të kemi nevoj, por gjosej për këtë recet. Unë për afërsesh kam përdor 800 gram mjel. Vashdoj me dorë e përzim brumin mirë. dhe tani brumi i mantijave është gati. E mbulojmë edhe kështu e la brumin me pushu, për afërsisht 50 minuta. Pas i brumi ka pushuar për 50 minuta, atëherë vazhdojmë edhe e ndojmë brumin në kuleq të vejgjel, ose në pjesë, të vogla. Brumin po endojmë në 8 pjesë të barabarta. E pas taj, nga se cila pjesë, do të formojmë edhe kuleqë, si që po e shikoni këtu. Pas i kemi bërgati kulacët, imbulojmë edhe pas ta i fillojmë me njëherë edhe i të holojna. Pra gjdo kulacë, kena me hop në një malësi që mund të shikojmë tani këto. Vajzdojmë edhe e të holojmë me të holuse në këtë mënirë që jeni duke shikuar. Kur brumi ju bëhet kështu fluska, si që mund të shikoni, Kjo do të thotë që brumi i mantijave është shumë i mirë, pra ndaj edhe bëhet fluska fluska. Nëse kështu do i bëhet brumi, do ishte shumë mirë, sepse mantijat vërtet do i bëhen shumë të mira. Vashdoj me procedurën e hapje së petës së madhe, duke e holuar kështu, nga dal nga dal. Gjatë hapjes ishtojmë nga pak mjelë, që mos të në gjitetë. Tha si brumi është gati, pra petën e kemi hapër. Petët do t'i luej me gjallë, 150 gram dhe 60 gram vaj. I përzim bashk e pastaj do t'a luej se si cilën petë në këtë mënyrë. Vajzdoj me luejën e petës. edhe pse peta në pamje të parë po ju duke që është shumë e madhe, por ju them se kështu është duke dol në realizim të videos, sepse nuk është edhe aq e madhe sa duket. Vashdojmë edhe tani e palosim petën e hapur. Shkojmë e palosim në këtë mënyrë që po e shikoni këto. E luej me pak nga përzirja vaj dhe gjallë. e këthejmë edhe anën tjetër. Nëse mund t'i bëni bashk, edhe pjesët anash është mirë, nëse jo nuk prish punë. E palosim kështu në formë katrore, e pastaj e la me pushu dherisa të hapi petën tjetër. Jo më shumë. pas taj do të vazhdojmë edhe do e hopim petën kështu në këtë mënir për së gjatë. Sa të mundeni, aq më mirë. Dhe ju themë se kjo e gatimi të mantijave bëhet e shkëllqyërë, vërtet nuk ju dështon asnihar pasi që mantijat ne po japim form dhe i përgadisim pra duke i të holuar dhe as njëherë nuk dështon receta kur ju përgatis një gatime apo brom duke i të holuar petat, gjithmon gatimi ju delë shumë i mirë. Dhe sidomos, kur bët fjallë për mantijat me mesh, gjithmon është problem që mantijat të dalin ashtu si që ne dojmë. Këtu të dashur me që kemi përgatitur mishen, 700 gram mesh të cilën e kam ka vërdisur me 2 qepë, dhe i kam hedhur krep dhe biber të zi. As gjithë edhe tash i mbëj mbushjen e mantijave, pra unë po e bëj me mish, ju mund të bëni edhe me gjiz, me djath, me spinach, si të do një vetë, por unë po i përgatis me mish, sepse gjithmonë mantijat me mish në këtë mënir bëhen perfekte. Vashdojmë edhe i mbështjelem. Kështu vazhdojmë me të gjitha pejtat dhe në këtë formë ne i kemi përgatitur. Pastaj një nga një të gjitha i rendisim në tepsi. Gjatë renditjes në tepsi do t'i mbuloni me diçka që mos të vendosin kore mbe. Pas i kemi përfunduar edhe e kemi gati kulacin e fundit, E vendosëm në tepsi i presim, ashtu si që ne mendojmë që është më e mira, unë po i pres kështu, e pastaj me njëherë do t'i luej me pjesën e gjallpit që ka ngejlur gjatë përgatitje së mantijave. Dhe mantijat do i fusim në furë. Por furën nuk do t'a ngrohni para kohe, para se mi shtime i pjekë, nuk e ngrohim në momentin që i fusim në fur, do elshoni temperaturë në 200 gradë dhe kështu mantijat do të fryhen dhe do të bohen shumë shumë të mira. Mantijat pas janë pjekur në temperatur 200 gradë për afërsesht 25 minuta, por gjithmonë dheri sa të marrin këtë njyren e ku qembe. Atëherë i kemi gati. Nëse doni t'i bëni pak më të buta, atë herë vetë të mpak, i së përkatni me uj, i mbuloni dhe i leni për 5 minuta. Pastaj mantijat i kemi gati. Shikojmë edhe vetë, se sa të shkrefta dhe sa të mira që janë. Nëse receta ju ka pëlqyer, mos harroni ta shpërndani me miqtuaj. Deri në recetën tjetër, mirëmbëjtje nga unë Ida Rama.